Pula e Detit dhe Nastradini. Një herë, Nastradini takoi në pazar një burr që shiste papagaj dhe e pyeti: "Çfarë është ky?" "Papagall." "Sa kushton?" 50 rubla, u përgjigj shitësi. Nastradini, pa thënë asnjë fjalë, u kthye në shtëpi, mori pulën e Detit dhe e solli në pazar. "Nastradin, sa kërkon për pulën?" e pyetën. 500 rubla, u përgjigj Nastradini. "O, Nastradin," filluan të mbushin mendjen, "ti ke luajtur mend, si mund të kushtoj pula e Detit 500 rubla?" Nastradini u tregoi shitësin e papagajve. Ai shet një zog aq të vogël për 50 rubla dhe nuk i thoni asgjë. Kurse unë vlersova 500 rubla pulën e Detit që është sa një dash dhe ju më qortoni. Pse pula e Detit a nuk është 30 herë më e madhe se papagalli? "Po, por ai është papagall." "Le të jetë papagall, kurse kjo është pulë Detit," thot Nastradini. "Po papagalli flet si njeri." Nastradini e pa që gaboi dhe tha: "E çfarë ka këtu? Ai flet, kjo hesht. Ju jeni të rritur dhe lavdi Zotit duhet ta dini që fjala është argjend, kurse heshtja është flori."